Të dashur bashkëqytetarë të mi, fuqizimi I shërbimeve komunitare, shërbimi në qerdhe, kopshte, shkolla, në qendra shëndetësore, në shërbimin ditor social, mbetet një ndër prioritetet e bashkisë së Shkodrës. Kemi punuar me dëshirë dhe me vullnet për të përmirësuar dukshëm nevojën e domosdoshme për përmirësimin e kushteve në institucionet tona të arsimit, parashkollor dhe të arsimit parauniversitar. Këtë fillim viti shkollor, unë dua të uroj të gjithve vit të mbarë. Gjatë këtyre viteve, jemi përpjekur shumë që të ndërtojmë, të rekonstruktojmë dhe të punojmë për fuqizimin në shërbime, në kopshte dhe në qerdhe, në shkolla, duke përmirësuar jo vetëm institucionet, jo vetëm infrastrukturën, por duke krijuar edhe hapësira për sportin, rekreative dhe këndet e lojrave. Kopshtin Ismet Salibruçaj e kemi rekonstruktuar plotësisht, dhe kemi ndërtuar një fushë të hapur sportive për fëmijët tanë. Rishtazi, kopshti një qershori, ka pësuar një rekonstruksion duke hapur dy grupe të reja dhe duke krijuar një hapësirë rekreative për rrethi, duke strukturuar atë në shërbim të fëmijëve. Kopshti Beptusha, njëkohësisht, ka përmirësuar funksionalitetin e tij. Hapësira funksionale në shërbim të fëmijëve kanë I lojrave, do të përmirësoj dukshëm shërbimin aty. Unë duat kujtoj të gjithë që e nisëm me një ndërtim të ri, të hapjes e një kopshti të ri në shkollën e ditë Durham. Një kopsht me drejk I cili tashmë është funksional dhe I shërben një komuniteti të gjërë të lagjes numër 5. Dhe kemi vazhduar më pas, vjetë, në shtator, kemi inauguruar një kopsht të ri. Kopshtin Gjyrat, në lagjen numër 1 të qytetit të Shkodrës, një kopsht edhe një qerdhe e re. Këtë vit, përsëri hapim një kopsht të ri, për lagjet 3 dhe 5, në qendrën komunitare numër 6, kopshtin Njomzat. Qerdhja dhe kopshti aty hapen për të gjithë fëmijët, duke ofruar një hapësirë funksionale në standarte, me drejtë, por njëkohësisht edhe duke shërbyer për të gjithë komunitetin lagjes si një hapësirë për rekreacionin dhe për lojën. Puna jonë do të vazhdoj, unë jam besim plot. Infrastruktura, por jo vetëm, ndihmesa që ne do të japim të gjithë procesit do të jetë e vazhdueshme. Kam një lajm të mirë për të gjithë. Po përgatitemi duke filluar punimet në shkollën veterinare, në i-shkollën veterinare. Kjo godinë, gati e shkatëruar, do të jetë në funksion të lagjes numër 2 të qytetit të Shkodrës. Atje do të kemi një kopsht të ri dhe një qerdhe të re për këtë lagje. Një infrastruktur që I ka munguar tërsisht, një shërbim që ka munguar dhe ka pasur problematikat dhe deficitet e veta. Prandaj ne do të vijojmë dhe shpejt do të kemi përsëri dhe atje një hapësirë të re, një infrastrukturë të re për shërbimin për fëmijët tanë. Infrastruktura në shkolla, në kopshte, në qerdhe, është e domosdoshme për të përmirësuar shërbimin, por jo vetëm. Punojnë si të gjithë ata që shërbejnë do të vazhdojnë të punojnë me devotshmëri. E në këtë fillim viti shkollor, unë pikë së pari dua të uroj të gjithë ata që bëjnë të mundur që ne të shërbejmë dhe të punojmë të gjithë bashku për të edukuar dhe rritur fëmijët tanë. Për mësuesit, edukatorët, kujdestarët, të gjithë ata që shërbejnë në infrastrukturën dhe mirëmbajtjen dhe në shërbimin ditor në të gjitha qendrat tona të arsimit. Dua t'ju uroj vit të mbarë shkollor. Dua t'ju uroj të gjithë fëmijët, nxënësit që I drejtohen bankave të shkollës, që I drejtohen pas një pauze, pas një ndalese të gjatë për shkak të pandemisë. Dua t'ju uroj vit të suksesshëm. Duke kujtuar kujdesin, kujdesin që të gjithë duhet të kemi në këtë situatë të vështirë që kalon mbar bota. Kujdesi është domosdoshmëri, duke respektuar masat për parandalimin e COVID-19, bëjmë të mundur që të kemi një vazhdimësi të natyrshme të procesit mësimor, një vazhdimësi të natyrshme të edukimit, të shëndetit fëmijëve tanë në mënyrë që jeta jonë të vazhdojë normalisht. Kjo është e domosdoshme. Nga në tjetër, Bashkia Shkodër, unë, ne sigurojmë që do t'jemi pranë jush. Do t'ju asistojmë gjatë gjithë vitit, me shërbime tona, por njëkohësisht edhe me ndihmën tonë, duke ofruar atë çfarë është domosdoshme, por edhe për te, duke pasur parasysh çdo problematik që mund të dalë për para, duke ju qëndruar afër. Kjo do të bëjë të mundur që të gjithë bashkë ne të mund të sigurojmë një vazhdimësi normale të procesit mësimor dhe një domosdoshmëri për sigurimin e kushteve optimale për gjithë fëmijët tanë. Ata janë armia jonë. Kemi detyrën që ta bëjmë atë të mundur. Prandaj suksese, suksese të gjithëve dhe punë të mbarë.